Me lullë e bubi shë vend
Thank you.
Të ndëruar prinder, kjo ishte programi i Lam të Mirë ku pështim. Të ndëruar prinder, ju edukatore dhe ju fëmijë të dashur, sot është një ditë e veçantë për ju, për ne dhe për të gjithë. Sepse sot certifikojmë një gjeneratë e ardhë, një gjeneratë e cila me vite është rritur në mesin tonë, në duar tona, të themi se kanë qenë njësaj si për fëmijë tonë. Gjenerata të cila tash përfundon edukimin parashkollor dhe të certifikohet dhe të cilën e pret shtatori në shtatori i pret shkolla të cilëve për zemërsisht ju uroj së pari shëndet e mirë, sukses në mësime dhe sukses në të gjitha sferat e jetës. Urime të dashur fëmijë, sukses në mësime, urime. Një heri të dashur prindërve, të nderuar prindër, shfrytëzoj rastin të ju falenderoj për zemërsisht për bashkëpunimin, mirëkuptimin dhe për krahjen e juaj gjatë këtyre viteve sa kemi qenë së bashku me ju. Ju falenderit. Tani do të fillojmë të bëjmë ndarjen e certifikatave. Sure.